Divjaka përveç turistëve të zakonshëm këtu fundjavë ka pasur mysafir, ambasadorët e akredituar në Kosovë, të cilët shoqëroheshin nga familjarët. Parku kombëtar Divjak Karavasta, me resurse të shumta dhe bukurinë natyrore ka joshur diplomatët e huaj me selinë në Prishtinë për të kaluar fundjavën në ambientin e pyllit të dendur me pisha pranë lagunës së Karavastas. Prania e pelikanit kaçurrel i vetmi këtij lloji në të gjithë Evropën, mahniti vizitorët. The National Park, the bird watching was really nice. Yes, we have. Parku më ka pëlqyer shumë. Erdhëm me ftesë të zyrës së turizmit në Kosovë. Erdhëm mengas nga Kosova për të parë natyrën e paprekur në Divjak dhe pelikanin kaçurrel. I think this is really a very beautiful nature reserve. Mendoj që është një pasuri natyrore shumë e rrallë dhe e bukur. Pelikani kaçurrel është ndër llojet më të veçantë. Më vjen mirë që autoritetet shqiptare kanë marrë masa për të mbrojtur këtë shpend të rrallë dhe parkun kombëtar. Kanë qenë agjensi turistike kosovare që nëpërmjet bashkëpunimit me Simotrat shqiptare mundsuan udhëtimin turistik të trupës diplomatike të akredituar në Prishtinë.